Rikthehemi drejt për drejt të nderuar shikues, minutave të fundit të debatit edhe për mbrëmjen e sondme dhe dua të rikthej në komunikim zotin Abazi, cili po na priste me durim për të shtruar dy pyetjet e të fundit për sonde. Fillimisht zoti Abazi, më thoni përfundimisht, dështimi dhe mosvotimi për anëdarësimin final të Kosovës në Këshillin e Evropës, a do të mbetet përgjegjësi e Kosovës apo do t'i adresohet dhe do të jetë një faturë nominalisht Albin Kurti sipas jush? Dhe e dyta, në indikacionet e mia informative, në sondazhet e fundit nuk prevalon vetëvendosja, por opozita në Kosovë. A është një indikacion i saktë dhe korrekt? Dhe në këtë rast e mbi këto rrethana, a do t'i interesonte Kurtit ta dorëzonte pushtetin gjithsesi? Gjëja me Këshillin e Europës qëndron kështu. U dha 24 hektarë të manastirit Deçanit për të votuar në asamblenë parlamentare. Në mënyrë të mshehur që shihet qartë dhe nga fjalimi i deputetës së Norvegjisë në asamblenë parlamentare, Kurti ka dhënë zotimin për zbatimin e asociacionit, statutit të asociacionit. Dhe unë nuk besoj në dhurata nga Greqia, Dora Bukajanis bëri atë që mori hektarët e manastirit Deçanit, e futi Kurti në zotimin për zbatimin e statutit dhe futi në lojë Francën që ta mbante detyrimisht premtimin e dhënë. Kurti e pa që kjo është kosto shumë e lartë para zgjedhjeve, nuk priti që sekuencimi do bëhet kaq i shpejt dhe u tërhoq, dhe kjo është goditja e fundit e seriozitetit të tij përballë bashkisë ndërkombëtare. E kuptoj rolin e Francës, me që jam në politikë nuk dua të flas, por sido që të jetë, ishin taktizimet e Kurtit që e futën në lojën pak them dhe të dështimit. Tani çfarë bëri Greqia këtu? Fitoi një pozitë të jashtëzakonshme, sepse Llajçaku dhe Borrelli bën me vite të tëra tentimin për zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, Bokojani se bëri për disa muaj. Dhe kjo e gjitha në kalkulimin e Kurtit që të fitoj pojina. Në anën tjetër, besoj që një popull që deli fundit në PISA, në rezultat është shumë letë manipulohet në përmjet një mashinerie të pafund të rrjeteve sociale dhe goditjes pafund me të një 51.3% të manipulimit politik që ka bërë Kurti. Unë nuk kam pranuar këtë tentim të mbytjes demokracisë dhe kjo është e rëndësishme që tani ajo që thuani ju, nuk është se është opozita ka bërë reformat e duhura në kuptimin partijak, por domosdoshmëria e kthimit të demokracisë parlamentare në Kosovë do të detyrojë popullin të shikojë rezultatet e Kurtit. Drejtësia në Kosovë është e munguar, po atë so ka qenë edhe në kohën e Thaçit, në mos edhe më ndikuar nga tentimi për ta kapur drejtësinë dhe hetuesinë në policinë e Kosovës që Kurti e ka bërë në mënyrë direkte. Do të bazi nëse ky është trendi, atëherë nuk pas ka një verbëri demokratike në Kosovë. Jo, nuk ka verbëri, vetëm se ka një tentim për të manipuluar, sepse Kurti erdhi u rikthye me zhurmën e të gjitha teneqeve, lamarinave, duke protestuar se u lëndua demokracia duke erzuar nga pushteti. Por kjo nuk është dhurat pa rezultate. Sigurisht që ky popull do të di të kërkoj llogarivënje nga pushteti ashtu si që kërkuan nga të tjerët.